Ky është fshati Gjoricë me prodhim të ri të lartë në bujqësi e pemtari. Aktualisht fermerët po vjelin mollët pas një pune të mundimshme dhe me shumë shpenzime, sidomos për spërkatjen. Unë kam shku shpenzimet 450.000 deri në këtë moment. Do me morë plengimi nesër në shkurt kër i dhe i trezia, ne imi kotë, e mjellim kotë. A ke molla të dishte dhe shumë punë, dhe spërkatje, dhe kasitje, dhe vaditje, dhe plenim, punim. Të zhgënjur, ata thonë se në treg produkti tërhiqet nga tregtarët e shumicës me çmim teje të ulët, 20 deri në 30 lekë për kilogram. Mund kemi afër ke 3-4 kuintal molla pa vjelset. Pa vjelset? Po ka treg për do? Alles, s'ka, njësët një zbodla, këtu të që zdim. Pa gjenë këllës nuk në shetë molla, edhe me 200 nuk në e mërën. Me këto shpenzime që shpenzim ne, edhe të arrisi të shesis mollën, edhe pra me vështërsi, 300 lek. Nuk e di se si do shkoj kjo punë. Si në Gjorica por Shupenz dhe fshatrat të tjerë të Dibrës njohur për këtë kulturë bujqësore, mungesa e tregut është shqetësimi kryesor. Fermerët thënë se nuk kanë përfituar subvencione, ndaj kostoja e prodhimit është më e lartë se sa fitimet. Këta muesh atë prodhim, vetëm helim ka shku 1 milion. Dhe jesë më vëmë spatën, gjithë dhe. Ne thamë i vestim, po nuk më mërën as i vestim, as një gjanë.